الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فإذا جاء فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لهم الكرة عليهم
أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبعوا ما علوا تتبيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. ويدعو الإنسان
والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الله صوت ولم ترمدن فرد ميرسي برسول الله شوش من داشر الذي ندربوه الذي محمد صلى الله عليه وسلم سلم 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 a jenë të cakuar dhe për shdoj që është ndohë, shdoj që është ndohë është prej Zotë dhe të cakuar prej Zotë. O kur ju shekë në të një të mu, dhe një këdarë, shfarëdo që ndohë është për një përcaktim shumë korekt dhe shumë, se dhe të sakë nga Zotë i Jezusit. Nuk ndonë asë që qiej, në tokë, në botë, në jetët tona dhe në jetët të tjerëve vëndëm se me leje për me urdhe me mamë dhe Zotë. Por një ju e kuptonë të gjë, i qëtësohë në zemërë, i qëtësohë shpirtit dhe mërë një forës dhe mërë një fuqi të paparë për të përbalë me sfidat, me sprovat, me fatinësit, me të rjetë datë që s'jelë djeta dhe për vështirësit, sepse e dim se fundja fundit kështë të gjë është prej Zotit, e ardhë prej Zotit, e përderis dhe është prej Zotit dhe ardhë prej Zotit, ne imi të cjetë të cikur të Zotit keqë një për sprovon, sprovon, o keqë një për. Dhe sprovon një që tjetë dhe përse një moment ku Zotit ma kalit besimtarët në besimin e tyre, falë mëkatarët me gjinarët e tyre, i rritë të devoshtit në shkallë dhe në gradët e tyre, dhe kështu ndonë faktikisht në çdo lloj situatë në jetë, ku njeriu kërkon diçka që është më e mira dhe më e kuara. Normalisht që gjë do ta sprovojë, do ta provoj, do ta rekuptoj, do ta vetëm sit në mënyrë që të marrin më të mirën e gjës. Kështu edhe së provoj për një ju. Një atë të fejavere e sa të thotë njërës dhe tjenë si minerale. Njërës dhe tjenë si minerale. E këto minerale të një janë shumë pasra, dhe të njerën përzira me gjera tjera. Vinë pikrishë sprovat, që mineralet të pastrohet dhe tjetë mineralet të luarë dhe përzira. Kështë që përshdo dhe situatë që të ndonë njetë një jetë të aqërbenit të rizofë. Shpesh njerën të këtë pyti dhe thonë, ku ta kuptoj se kjo që po më tonë, është sprovë për kuptimin, po më të ndonë zotin, e po më pastron dhe gjunat, apo është ngritje shkallës dhe gradës. Përgjigja, varet se si ti e shën vetë tate. Nëse duhet vetja të janërë në pastrimin e shpirtit me lek, në avërën të përpushtim, atëherë sprova varet se pasoj të ngritjes dhe lartësimit, pra Zotin ma po të lartëson, po të ngrejnë. E nëse e shënë vetë në tatë, si të shëtët një i që ashtu, në të shumë dhe vetë, ka të njështë më ka të ardhë, në qarë, zullu qarë, pëse jo. I shënë sprova që vinë si një moment pas trejnë, pas rëdije, dhe një moment
e themi ky diellimi të llojit të njëri të tij ose të përgjithësinë të lëndës së parë cilën ne e kemi bazikën të trupin tonë. Kështu duhet të shohim gjërat. U lexova sot pjesën e parë të namazit të Teravive, një pjesë në surën e Isra, e lexoj ju nisi. Aty ka gjëra të bukura të mbushme dhe sa herë që ndoshta u ndan kasa u ndanësh. Për gjëra më interesante është fjala e Zotit. وكل إنسان أنزلناه طائرا في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Vërtetë pranon Zoti na tregon se gjithë secili prej nesh me dëshirë apo pa dëshirë, i ditur apo i paditur, është autor i një libri. Ky është libri i jetës. Çdo gjë që ne e bëjmë na shkruhet. Çdo gjë që ne e themi na regjistrohet. Çdo gjë që ka në jetën tonë illa fi kitab, vetëm sa është e regjistruar. Dhe për ditën e Kiametit thot Zoti, "Wa kullu insanin anzalnahu ta'iran fi unuqihi." Gjithë secili do të sjellim ta'iran. Ta'ir përkthehet fluturak. Ta nuk e shkja për fjallë, fluturaka. Qëto njëriju do të jasetim fluturakën e ti. Pse nga quaj të regjistrat e punë dhe fluturaka? Pse nga quaj fluturaka? Sepse fluturaj. Shpërndarën në një moment, edhe i vinë gjithë se cilit, nga para, nga mrapa, nga e majko, ose nga e tjata. Qëto njëriju do të jasetim fluturakën e ti, pra libri, regjistri. E do t'i varë në qafë, e do t'i buhët, kjo është libri jonë. Libri jetës, i përpërve, i buhëve, i stjelive, i folive, i shenjave, i qëtë që është t'i ke bërë njërë në kësaj bodhe, është të registrume. E përra këtanë, lezore të në tërë, këfa e nefësit të vjohë në alejka, pasipa, mjafton që ti t'jesh në marë së ndovari i vetë thafa. Pra mu ka përsh dhe kërërin, thonë të samën djetarë dhe samën, thotë shdo dhe e për në regjistër ka dhe arnash shifrë dhe dhe. Dhe njëri mund të bojë dhe rritë dhe dhe. Fajnë arë sinjale në gjendetria, për gjendetria i mund të kuptojë në basë të rezultatë të sheshe. Normalisht, ne nëse të përbesim të artë shansë në përfundu gjendet, është shumë i vogël. Po faktikisht ka për njerëz që do të fundojnë në xhenem, që do të thotë minimalisht që duhet bëjë njëri duhet të pendohet më pas. Për këtë arsye do të thoshte njëri për të ardhshme, libri kur lexohet, lexohet dy herë. Lexohet një herë me atë që ka bërë njeriu dhe një herë pas asaj sa është penduar apo jo. Pra, por e lezohet njërë përpare që që nëmë që këtërë. Ja edhe njërë sytë letrës, faqës, e shëmë që nëmë që është shqirë, për herë të një, bashkë me shqirë që ka anës. Qëfar e ka pëshirë? Pendin. Qëfar e ka pëshirë? Në brajë njërë. Qëfar e ka pëshirë? Së provo dhe patjesim. Qëfar e ka pëshirë? Sikletën, stresën. Qëfar e ka pëshirë? Hejma e tekës, qëfar e ka pëshirë të ndinë dhe istifari, qëfar e ka pëshirë ndoshta sprova e vahve, qëfar e ka pëshirë ndoshta sprova të ditës kjavet, qëfar e ka pëshirë në njëtësimi njërëzve të njërë, qëfar e ka pëshirë mund të njërë që mund të këtë bërë një ilë, qëfar e ka pëshirë mund të pëshirë pëshirë e zonë të gjësës. E ne në kështë të tonet, Ramazani, këtë kërkojnë dhe ne besëm se Zotë ka për në e dhomë. Kërkoj për Zotët falin e ti dhe besëm se Zotë ka për në e dhomë. Sëpse kjo është për ti një Zotët e Allah të në Kur'an, inë në Allahë dhe ju klipur mi anë, Allah e në manë për ti
method for Allah and the Messenger of Allah, our Imam Tawla, Ajunin, Namaz and Kaliya, Namaz and Hamas, and that's the prayer of Azan and Fashabar, and Zohar Shukran. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
غير المغضوب
فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا سمع الله لمن حمده الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا
سمع الله لمن حمده. السلام.